Ka shpjeguar mënyrat me të cila formohen fjalët jetëparmi. Këtë orë do shikojmë ushtrimet. Shikojmë me ushtrimet e faqes 310. Ushtrimi i parë, kërkesa është thoni që ndryshim ka ndërmjet fjalëve të grupit A dhe fjalëve të grupit B. Ju do të tregoni cilat janë fjalët e parme dhe cilat janë fjalë jo të parme. Ushtrimi i dy, do të plotësoni në libër, do formoni fjalë të përjardhme me parashqesa dhe paraparashqesa nga temat e mposhme, fjalë formuese. Për shembull, nga fjala bes formojmë foljen besoj. Tek ushtrimi i tre do të gjeni fjalët e përjardhme dhe do thoni se si janë formuar ato. Për shembull, lajmëroj ka ardhur nga fjala lajm. Ushtrimi 5, fjalët e mposhme janë pasilva. Nga që pjesë ligjerate vinë ato? Për shembull, qyçja. Qyçja në këtë rast është pasilva, ka ardhur nga emri qyçja. Kalojmë tek ushtrimet në faqen 311. Ushtrimi i parë do ta plotësoni në libër, do vendosni parashqesat e duhura që të formojnë fjalë me kuptim të kundërt. Për shembull, pyllëzoj, shpyllëzoj. Ushtrimi i dytë. Formoni fjalë të përjardha me parashqesë nga fjalët e mposhme, përcaktoni klasën e tyre. Besim, mosbesim. Edhe fjala mosbesim është emër. Ushtrimi 3, vendosni parashqesën q, sh, zh në fjalët e mposhme dhe tregoni kuptimin që merr fjala. Kujtoni rregullat që kemi mësuar vitet e kaluara, kur vendoset q, kur vendoset sh dhe kur vendoset zh. Zh. Për shembull, vendosem, zhvendosem. Ushtrimi 5, cilat janë paraparashqesat që duhet ushtroni foljeve besoj, kuptoj e tjere, që tregojnë veprimet kur besoni. Atëre, besoj i shtojmë paraparashqesën im dhe formohet emri besim. Ushtrimi 6, vëreni hartën e Shqipërisë dhe thoni emrat e banorëve sipas vendit të banimit, që paraparashqesa janë përdorur. Për shembull, Shkodër, Shkodranë është përdorur paraparashqesa an, përmet, përmetar është përdorur paraparashqesa ar. Ushtrimi 7, me paraparashqesat ar, tar, or, tor, ës, is, formoni fjalë të reja dhe thoni që kuptim kanë ato. Për shembull, gazetar, punonjës i një gazete a reviste, arsimtar, a i që punon në arsim. Ushtrimi 8, nga foljet e mposhme, formoni fjalë të reja me paraparashqesat në klapa dhe thoni klasën e këtyre fjalëve. Për shembull, banoj, duke i shtuar fjalë e paraparashqesën es, formohet fjala banes dhe fjala banes i përket klasës së emrave. Ushtrimi 9, formoni me fjalët e mposhme fjalë të reja me paraparashqesa, ndërtoni fjali me to. Për shembull, nga fjala ren me paraparashqesën cak formohet fjala rena cak. Një fjali, a i është rena cak. Ushtrimi 10, formoni ndaj folje nga emrat e mposhëm dhe tregoni mënyrën e formimit të tyre. Ndërtoni fjali me to. Për shembull, bujari, bujarisht. Ushtrimi 11, tregoni si janë formuar fjalët e mposhme. Për shembull, nënvizoj është formuar nga fjala vizoj duke i shtuar parashesën nën. Ushtrimi 12, nga grupet e mposhme dhe fjalëve formoni fjalë të përbëra dhe përdoreni në fjali. Për shemb, bregu i detit, bregdet. Detyr shtëpie që do të plëtsoni në flet format dhe do të ma dërgoni mua. Me temat e fjalëve të mposhme formoni fjalë të përbëra. Për shumë larg pamës, larg pamës. Miru pashim.